Atëherë, mirë se u rikthyet në program. Mirëmëngjes, Sonja Vjollca. Mirëmëngjes. Sot do të gatuajmë, si çdo ditë tjetër në fund të fundit, por edhe do luajmë bashkë sepse është e premte dhe duke qenë se është e premte ne kemi edhe quizin ton, por kemi do ta shpjegojmë dal nga dal rrugës gjithsesi. Por do ndalemi fillimisht tek kuzhina, do ndalemi tek receta që Sonja Vjollca do të sjell në këtë moment, ha? Sot do të bëjmë pul me lëng. Pul me lëng. Ndryshe, nëse do të kisha rros, rros me lëng. Do të thosha tavë me lëng të bardhë. Por unë, sa herë që më shkon mendja për këtë recetë, më tepër e kam bërë një herë kam bërë me rros. Po në fakt dhe të shumicën e rasteve kam bërë me pul, për të qenë sinqert. Kam përshtypjen që mos na paragjykojnë. Jo, jo, se bëhet kështu apo s'bëhet kështu? Rosa. E tash pul me lëng. Pul me lëng, rosa. Me thënë të drejtën do të çik pun për të gatuar. Pa. Pra nuk gatuhet aq shpejt sa gatuhen mishi i pulës etj etj, është çik i vështirë. Ja kisha bën dermanin kësaj, po për ta sjell tek ju me çmim sa më të favorshëm, unë e them kështu që mund të bëhet me ros, madje e ka recetën me ros, dhe e sjell me pul, se jo të gjithë kanë mundësi që të blejnë ros. Mirë, okay, e vërtetë kjo. Pik.com. Pik.com. Shqiptarja pik.com. Edhe me qëra fjalla aty keni shfaqur atë gjitha recetat. Edhe transmitimin ton live e gjeni online në shqiptarja.com. Po, çfarë do na duhet për këtë recetë? Për këtë recetë na duhet një pul. Tani pula, nëse ju jeni dy vetëm ose merrni shumë të madhe. Nëse jeni kallaballik, kështu si ne këtu, jeni pak më të kolme. Po. Me një lugë gjallë, e kam lartë, tharë, prerë në racione, dhe e kam kapur një qik, duke vendosur fillimisht nga pjesa e dhjamit. E hedh ujin e nxehtë dhe e zjej jo 100%, por 70%. Në rregull. Ktu është pula e zjerë. Pa. Tani është e nxehtë, po ja rris temperaturën që mos më shëron të lëngu. Mesatarisht, kur pula tjetë zjerë lëngë, na duhet 1 litër. Së është e rëndësishme, duke zjerë pula dhe shëron. Juve, kur të ta bashkoni pjesën e salcës që do të përgatitet me miell dhe me vezë, duhet jetë 1 litër lëngë. Okay. Me diferencat vogla. Qepa, këtu, sigurisht. Një qep e madhe. Duhet tretur kështu. Ja. Nuk duhet të jetë qepa që të dalohet dhe të jetë vetëm sa të zverdhet pak. Tani këtu dhe me qepën do të vazhdojmë punën. Do të marrim këtu, do të hedhim një çik piper, të kuq, një lugë çaji, do të hedhim edhe një dy lugë gjys gjelle pure domate. Okej. Okay. Nga ato që janë në shishe. Pastaj këtu mund ta hedhim që tani ose orizin mund ta kemi gjysmë të zjerë ose mund ta hedhim direkt ke lëngu dhe lëngu i pulës. Gjë që zgjidhet shumë kollaj, kështu që ti mund ta shplash këtë orizin. Patjetër. Dhe ma hidh. Ndërkohë, copat e pulës, pra, thash, do të bashkoj vezën me miellin dhe një çik ka shof yndyrë në fund. Mund t'ja vë, mund të mos t'ja vë, pak cifla gjalpi sipër copave të pulës. Pa e lyer fare me asnjë yndyrë, unë tani do të marr copat e pulës dhe do t'i vendos në këtë tepsi. Kjo recetë, nëse do të ishte me pul, më falni, me ros, po dhe me pul, është tradicionale e Elbasanit. Orizi. Orizi. Edhe mundet që ta zjeni gjysmë të zjerë, po sa oriz. Sa kapin këto tre gishtat për një porcion, për një racion. I bie 2 lugë gjelle ose 3-4 lugë, 4 lugë çaj. Okej. Ndërkohë besoj se duhet të filloj edhe me quizin. Vazhdo. I kemi shpjeguar që të gjitha do japim tani grafikën këto momente. Të listojmë të gjithë përbërësit dhe menjëherë hidhemi në sulm me telefonatat të atyre të cilët dëshirojnë që të bëhen pjesë e lojës tonë telefonike për të gjetur koston e kësaj recete. Një rosë ose pul, një qepë madhe, një lugë çaj me piper të kuq, 2 lugë gjelle me pure domateje, 2 lugë gjelle me lëng limoni. Gjithashtu për të realizuar këtë recetë ju nevojitet 2 lugë gjelle me oriz, 3 vezë, 3 lugë gjelle me miell, kryp, piper i zi, vaj ulliri, 1 lugë gjelle me qalë. Pra përbërësit janë këto. Gjeni sa kushton dhe kush e gjen fiton 2000 lekë. Kështu që filloni dhe telefononi, bëni pjesë e lojës tonë telefonike. Mos harroni që të ndizni sobën
duhet furra të jetë para ngrohur për këtë recetë. Tani kjo pul që ti ndihmoj pak un me sa ka mundsi. Po. Është pul nga ato që tregtohen, pul fshati e freskët. Tregton në për dyqanet e bylmetit të Kongrerut. Dhe është 1.2 kg. Okej. Okay. Dhe ju vazhdoni. Bëni llogaritë vetë tani. Pra nuk është pul se ka dhe pul që është me që mos ngatrohen. Po. Un po ju orientoj tamam. Po, po, po. Është pula më e shtrenjtë që ju do të shkoni në një dyqan dhe do ta blini. S'është pul frigoriferike. Absolutisht pul... asnjë gjë s'vjen këtu frigoriferike. Si koncept. Po. Nuk është nga të lloj pula, është pak më ndryshe. Kështu që filloni dhe bëni llogarit, edhe bëuni pjesë lojës telefonike. Kemi shtruar pulën. Copat e pulës. Copat e pulës, eh? Ka telefonata e parë. Alo, mirë mëngjes. Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Mirë se erdhe, me kë flasim? Mirë se Jovjeta. Jona nga Tirana. Mirë se erdhe edhe një herë. Sa mendon që është kosto e kësaj recete? Mendoni se është 8200. Ja ta shohim. Ja ta shohim. Jo, më vjen keq. Nuk është kjo kostoja. Faleminderit që telefonove, do bëre pjesë lojës sonë telefonike. Jo, nuk është. A ti ndihmoj din çik zonja? Prit pak më vonë. Se vjen 8 Mars, le ti ken. Po prit 20000 lekë. Po prit ta bëjmë një çik më interesante lojën. Prit edhe. Po jo, prap interesante është. Ha. Është pak më pak se kjo vlerë. Kaq. Tani do të hedh një lukë çaj, piper të kuq. Tek çepa. E kemi thonë dhe stërthën, që shpërthen shumë mirë aromën dhe e gjithë fenomenet ose cilësin që ka për ta hedhur, kur ne e vendosim në yndyrë. Por jo shumë, jo më shumë se 20-30 sekonde. Tani do të hedhim një lukë, ja dhe një tjetër, dy lukë me pure domate, dy lukë, dy e gjysë. I ka urdisim së bashku, se e hequm okay. Një mafër. I ka urdisim së bashku, sa të filloj të marë pak valë. Të filloj të cingëroj. Po, të cingëroj një qik, filloj pak, ke aty ke ndyra. Ama tja di më mirë sonë kësaj sotës. Në zë shlusht. Dhe pastaj do të shtojmë një qik lëngë këtu 2-3 minuta dhe do të i bashkojmë së bashkë. Okej. Okay. Ndërko, në një tas, aty tani këtë tasin, atë tjetërin s'ka problem, që punoj më rahat. Të. Hajt, apo më të madhë? S'ka problem. Do më të madhë? Nuk ka problem. Si të duash sa aty, shumë praktike kemi, i marim. Tre vezë të plota. A ka telefonata tjetër në studio? Mi më gjesë telefonata? Mgjesi, mgjesi. Mirë se erdhët, me kë flasim? Elizabeta nga Tirana. Elizabeta, mirë se erdhët. Sa mendon që është kosto e kësaj recete? Ju përshëndet. Unë tem se a që recetë kushton 650. Ja ta qojmë. Jo, Elizabeta, më vjen keq, nuk është kjo kosto, ja. Faleminderit që telefonove, të përshëndesim. Tash që është më pak se 800 ca, po jo kaq shumë. Faleminderit që u bëre pjesë lojës. Pula tash është 1 kg e 200 gram dhe është nga pulat e fshatit. Të gjitha, çdo dyqan ka të njëjtin çmim të pulë. Okay. Për kilogram. Mirë, në rregull. Kështu që nuk e di. Ke vezët me hidhë dy lukë gjele, me këtu jaku e ke. Ja, po të largoj këtë, të më pengon kjo. Po, dy lukë gjele me... Me lëngë limoni. Me lëngë limoni. Po pësë përveshë e tikshë, që do bësh? Po tha shëllbet e kem gati. Ta shë përna bëjnë ojtë e bërek. Jo, jo, bërek. E kam tentuar një herë, unë edhe nuk më ecën. Që shë e bërek loku të të studio. Do në cilësh dhe një gotuj, e? Pa tjetër, për tapir apo? Jo, jo, nuk e du për tapir, por nga sigurisht nga ujë mirë. Në fakt një soj është. Nga ujë mirë dua. Qëfar gotë do? Kjo është problemi. Masil ke ajo e verda. Te kjo. Sa do? Mushe për gjysëm atë. Për gjysëm të, okej. Në pa tjetër që të ujë mirë të kë filtrat e Kosovëse. Mendoni që spini ujë një edhe nuk e meni ma në të ushimit. E hedhim qepën. Ja. Me salsën, tek lëngu i pulës, ha? Më shumë se kaqë. Hidh pak të. Dhe i qikë. Ja. Dhe lëmë që të zjej, ma largo këto dhe rofsh. Asgjë.
hedhim pak ujë këtu. Dhe fillojmë tani. 3 lugë gjelle miell. Duhet të jetë në përfundim, njësoj si kemi, si kur kemi një muale bi, po jo shumë të trashë. Okej. E do lodrën tani të lëshësh? Si të duash. Mirëmëngjes telefonata. 1. Alo, mirëmëngjes. 2. Alo. Ja, 3. Përshëndetje. Me kë flasim? Mirë se erdhe njëherë, me kë flasim? Me Olën nga Tirana. Atëherë, mirë se erdhe dhe sa mendon që është kosto e kësaj recete? 750. Ja ta shohim. Bravo, e ke gjetur të lumtë, aq është kostoja. E ke gjetur. Faleminderit shumë, mund të vish kur të duash pranë ambienteve të reportëve të marrësh 2000 lekë të rinj dhuratë. Nga staf ynë, një telefonat aq ishte kostoja, domethënë. Të përshëndesim shumë. Receta kushton pra 750 lekë ose 7500 lekë, po 750 lekë po e quajmë të dietrat, siç quhet në jargon, dhe e ka gjetur telefonuesja e para pak çasteve. Mendimin tim. Sigurisht mendimin tënde, prandaj unë mërzita me ty se ke ndihmuar shumë sot. Po pse? Po absolutisht. Tani nimi çik po shumë lojën. Po jo, ne edhe për 5 minuta do mbarojmë. Edhe do gatuajmë ne. Edhe çik po shumë lojën tani. Ta bëjmë interesante. Të fiksohen këtu. Ta gëzosh, shkobli shall për 8 marsin edhe sa herë ta vësh. Ka shall 20.000 lekë? Ka dhe më lirë. Okay. Po 20.000 lekë merr të mirë. Merr të mirë, okay. Një shall. Nuk e di se mbaj shall. Tani ka dhe 100 euro, po them. Jo, jo, me sa tarë. Kështu që Super. Jam shumë i lumtur që fitohet ky çmim, sigurisht. Unë jam edhe më i lumtur. Zoja Vjollca është edhe më i lumtur. Se unë mendoj, domethënë, që ta kuptoni diferencën. Zoja Vjollca mendon shumë për ju. Unë mendoj çik edhe për programin, për mbajt pak suspancën, për mbajt të gjërat. Po Zoja Vjollca do që ju patjetër të fitoni të jeni të lumtur. Edhe unë, po unë kam qenë edhe programi të jetë i lumtur. Ja të dyja mirë. Atëherë, kemi zier pulën. Pa. Tani kemi skuqur qepën bashkë me erëzat. Bravo. Mhm. Po pishet ti në ku? Në komunikim me telefonatat. Nuk do ta sqaroshim si duhet recetën, dhe mua më intereson më tepër kjo pjesë. Në kjo është në shërbim të emisionit. Atëherë kemi zier pulën, e kemi skuqur pak me gjalp. E kemi shtuar ujin e nxehtë, edhe e kemi valuar gjysmë të gatshme. Okay. Në një tigan tjetër, po, me shumë pak vaj, ulliri gjithmonë, kemi ka urdisur qepën sa të tretë dhe të zverdhet pak. Në po këtë tigan që kemi qepën, do të shtojmë një luk çaji me piper të kuq të ëmbël. Nuk përjashtohet mundësia, nëse ju e dëshironi pikante, mund të hidhni edhe pikante. 20-30 sekonda, jo më shumë piperi, se na edhe na nxihet, na hidhrohet, pastaj shtojmë purën e domates, dy lugë gjysmë, jo salcë, se salca është koncentrat. Purë domate bëhet fjalë për shishet që ne bëjmë makaronat. Patjetër. E kaudisim, i hedhim pak ujë sa të treten të gjitha ato që janë dhe të bashkohen për bërësit në tigan, dhe masën që kemi në tigan e shtojmë tek lëngu i pulës, ku mos harojmë kemi hedhur dhe 2 lugë gjelle oriz. Dhe këtu është e gjitha. Okay. Sasia këtu duhet jetë 1 litër. Dhe unë them prapërsisht është 1 litër. Megjithatë, ne do ta shohim konsistencën kur të hedhim dhe salcën. Në këtë tas kemi rrahur 3 vezë të plota. Me 2 lugë lëng limoni, me ja shumë fare pak krip dhe do të hedhim dhe pak piper. Ti edhe pak piper. Po, patjetër. Të ke përveshur mangët. Për piperin. Pra, vezë, limon, pak krip, dhe kemi shtuar ujë të ftohtë, për arsye se tani që unë do t'i bashkoj bashk, duhet të bjerë pak temperatura, për arsye se na pritet veza, ha? Mund të hedhim, nëse ftohet edhe një çik kjo, mund të hedhim direkt masën e vezës këtu, po që mos na pritet, e hedhim kështu pak nga pak njërë këtu, dhe për pas si kur do presim supën. Po, jam dakord. Sepse unë ke supa përjetësisht, nga që punoj me vrap në njerë, jo ka që nga dalë sa këtu, se këtu për efekt që ju të më kuptoni sa më mire bëj këtë punë, këtë i bëj një gjë, këtë i bëj një bëkë, dhe që ti e me sigur të kam thënë, e bëj vetëm e të verda veze, dhe së më pritet kurë. Mund po, të kështu. Ndryshon, jo, jo.
lëkoj do vezën tamam. Tani besoj është balancuar temperatura. Po. Gjalpi, kur të hidhet në fund, të hidhet gjalpi? Mund të hedhim, mund të mos e hedhim gjalpi, no? Mirë, okej. Tani desha ta provoj edhe një herë për shije se kam provuar kripën. Them që kam hedhë tamam, po. Sa e kemi në dorë këtë punë? Nuk ka ndonjë yndyrë të vepruar, ë? Jo, unë them edhe gjalpin t'ja hedhim. Po, doja hedhim, ta hedhim se. Se e thek rron e bën shumë mirë. E thek rron sigurisht. Për sa kohë do piqet kjo? S'ka më 20 minuta. 20 minuta. Për 20 minuta do jetë gati. Apo? Mund të hedhim pak, edhe mund mos hedhim, po. Atë është krip. Ja hedhim një çik. I hedhim edhe pak krip. Më duhet ta hedh me dorë. Okej. Okay. Ja kaç. Ja. Lugën e dorë një çik kështu. Dhe çdo hale. Kam shprehje këtu, no? Kështu që ju mos mërzisni. Por keni në dorë që edhe kur mos i pëlqej ta ma. Ça hangër pas gjë. Kështu që. Ja, shumë mirë është kjo. Do të jetë super. Do ta vendosim tani në furrë. Po. Se dal nga dal, do shkojmë për parë oferta në Bisi TV. Ja, sa gjallë do hedhim? Në një pikë. Në një pikë. Në për gjallë një pikë. Po. Në një copëz. Copëz e vockël. Të vockël. Dhe këtu përfundon temperaturën 180 gradë, që jo ta nxjerrim, ëh. Si gjithë recetat tradicionale, dhe kjo ju e patë se sa pak përbërës kishte. Shumë mirë. Ja, asnjë lukë çaj gjalpë. Jo, farë. Se mos na para gjykon do një. Shumë pak është. Ja. Zdo. Do rëshqasi ato sepse është nxehtë ajo. Okay, do normalisht shkrim, kështu që. Shumë. Tani e vendosim në furr, por ndërkohë që e vendosim në furr, do të hedhim një sy të ofertës së radhës nga Bisi TV. E shohim dhe rikthehemi pas pak.